Elsa. Erdi ora e gjumit. O princesa është bëkuar nga magjia e gogolit të borës. Shpejtesa, bëj një princ, një të bukur. O jo, princi u bllokua. Kush do t'ja di për rrezikun kur ka dashuri? Ana, bë. Teresa u zgjua. E cila prishi magjin dhe shpëtoi të gjithë. Dhe të gjithë u martuan. Çfarë po luani? Bëj magjepsur. Oh, pra ti pas ke parë një pyll të magjepsur? Rrit, çfarë? Kam parë. Dikur. Dhe ti nuk na i ka thënë kur këtë? E po, mund t'ju them tani nëse ju. Nëse do të ulen të dëgjojnë. Ata nuk ishin magjik, ata thjesht frytëzonin dhuratat e pyllit. Shijuaj mbreti Runiard u ndërtoi një dikë gjigande që të mblidhte ujrat e vendit. Ishte një dhuratë paqeje. Kjo është një dhuratë vërtet paqe. Dhe un pata nderin e madh të shkoja në pyll për të festuar. Ata na sulmuan. Doni kujdes! U ktheva në shtëpi si mbret i arandelës. Wow, babush! Kjo ishte shumë epike. Kush ka ndodhi me shpirtrat? Por çfarë jeton në pyll tani? Në fakt nuk e di. Mjegulla vazhdon të qëndroj. Askush nuk mund të futet brenda.